Në mitingun elektoral të zhvilluar në fshatin Pojan, kreu i listës së demokratëve për Korçën, Ridvan Bode, tha se kandidatët e Partisë Demokratike kanë ndryshim të madh me kundërshtarët e tyre politik, të cilët sipas tij nuk i njohin interesat dhe nevojat e banorëve. Shihni ndryshimin e madh midis nesh që vim sot për të marrë përsipër premtime konkrete dhe kundërshtarëve tan politik. Vizitorët e radhës në modelin e deputetëve tradicional të Partisë Socialiste vinë në fshatrat e kësaj komune dhe pyesin: "More, çfarë nuk është bërë që të themi ne se do ta bëjmë?" Sepse ata nuk dinë se çfarë ju keni përfituar nga qeverisja e Partisë Demokratike. Ata nuk dinë se çfarë ju keni nevojë për të bërë. Bode tha se në mandatin e tre qeverisës në zonën e Pojanit dhe gjithë Korçën, do të ngrihen industri moderne të përpunimit të produkteve bujqësore, të cilat do të mbështeten me subvencione.